Kosova nuk ka nevoj për grup uniteti tani që i ka institucionet të sajt pavarura. Në rrethana normale, dialogu do duhet të udhëheqet nga qeveria, mirë po me qenë se tani ka vetëm 52 vota një qeveri e tillë, pa shumicë nuk mund të vendosë për tema të interesit nacional që kanë të bëjnë edhe me funksionalitetin e shtetit Kosovës. Por asë nuk mund t'i lihet një person i cili deri tani ka dëshmuar të jetë faktor përqars në vend dhe në të njëjtën kohë gjatë muajve të fundit është takuar fshehurazi me Vučićin, ka mbajtur biseda për mbajtja të cilave akoma nuk dihet dhe nuk ka raportuar asnjëherë. Ka mohuar një gjë të tillë. Dhe këtë person ka votuar LDK-ja atje, ai mund ta mohoj, mos ta harrojmë po ashtu që ka deputet nga LDK-ja që nuk e kanë votuar, nuk ka rëndësi që janë pak, ka rëndësi që e kemi shprehur vullnetin e shumicës dërmuese të votuesve të LDK-s. Kjo ka rëndësi. Dhe mua më vjen mirë që tani të gjithë deputetet e LDK-s e kuptojnë rolin destruktiv të presidentit Thashi, jo vetëm në procesin e dialogut Kosovë-Serbi dhe kuptojnë se çfarë rreziku për vendin mund të shkaktoj ai nëse ai udhëheq këtë proces. Pra absolutisht jemi kundër. Ky proces duhet të presë edhe 2-3 muaj derisa ta kemi një qeveri stabile.